lazim ta qim prakt viti 3, mirë është mi bu një farë rumbullaksimit kësoj qka bom këtë vitin 2023, a patëm suksese, a shkoj kështë shtetë për para dhe a ka gjosa që të dalëm prej shumë qështive që cilat në ndodhen vitin 2023. Po, realisht, kjo është një vit i vjetër që pëllojmë si popull dhe si njerëz të këtij vendi. Në fakt, kjo është Kosova për momentin në këtë vit gjendet me një blokadë ndërkombëtare, duke i fakturu direkt kryeministrit Kurti këtë element për shkak që mosaftësia e tij për të krijojë një lobing të fuqishëm që mos bjen prej sistemit të Serbisë apo të them më thjesht në kurtat të Serbisë. Kryeministri Kosovës arriti që Kosovën ta fut në embargo të ndërkombëtar dhe me një sugjerim direkt nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, se Bashkimi Evropian ka qenë obliguar ta fut personalisht kryeministrin Kurti në sankcione. Këtu janë informatat të sakta nga burimet që ne i kemi. Dhe në këtë rast, në vend që Serbia të ndërshkohet në këtë vit për shkak të rastit Banjska dhe shumë elemente të tjera destabilizuese që i ka sjellë Kosovës, ne bim prapë viktime e sistemit të mos dijes të një kryeministri që me të vërtetë është një handicap shumë i madh që populli po e kalon dhe e kalojnë këtë vit 2023. A ka gjosa që në vitin 2024 të na hiqin sanksionet? Që ne ka vendosur Bashkimi Evropian. E thëm me plot përgjegjësi, me këtë kryeministër nuk ka gjasa të ikën të hiqin sanksionet. Ne do të mbesim me Albin Kurtin vështirë. Me Albin Kurtin edhe nga raporti i Bashkimit Evropian dhe të fundit para e 2-3 javëve, ne ta kemi që ishin disa antarët nga instituti aty, faktikisht i oshton mënyrë decidive që ne nuk do i hekim sanksionet, edhe arsye pse nuk do i hekim sanksionet është një element për publikun. Albin Kurti i ka gënjy faktorin ndërkombëtar. Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimin Evropian. Dhe folim me përgjithësi për shkak se na kanë thonë direkt që Albin Kurti direkt personalisht në ndërhyrje në veri ka gënjy në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimin Evropian. Për këtë pikë Kosova është viktimizuar për shkak të një njerit, kryeministrit Albin Kurti. Edhe për ata që na sot i kemi sanksione. Po.